absolutisht. Vetë ka dashur, ke qenë pjesë e familjes me shumë dashuri. Çfarë premtimi keni bërë njëri tjetrit ju? Premtimi që do jemi gjithmonë bashk. Gjithmonë bashk. Gjithmonë bashk. Asnjëherë s'e kam lënë vetëm. Në 26 vite mund ta kem lënë vetëm. Një herë më ka lënë vetëm dhe jam rrezuar me makinë. Jo. Ku t'la vetëm? Si, pse? Që nuk erdhi me mua. Unë përshkoja për peshkim, edhe unë kisha mundësi ta merja ta leja ke prindrit e vetë. Tha nuk po visë, sepse kishim ca misë të shpia. Edhe atë nadhë unë jam rrezuar me makinë. Si isha vetëm në makinë. Dhe që prej ati momenti edhe më përpara, asnjëherë. Jo, sigurisht që asnjëherë, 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 asnjëherë. Madje nëna ime thoshte, ma le një natë Florën, thotë, sikur më ndonë dhe sikur së më lenë kjo. Edhe, po, thash do vi. Do vi, nënë thash të rri. U bom gjithë motrat aty edhe. Hanim drejkë edhe kjo ishte aty andë drejkë. Edhe unë të shigja gjithë kosë, po me ndoja kush do i hapi. Pra njëherë të bëjnë gjithë gratë bashkë pa burat. Po, edhe unë të shigja të kosë, po anin gjithë, po me ndoja kush, kur të shkoj Bajrami në shpi, kush do i hapi portën. Ta tregojnë më bukur, ta tregojnë më bukur, ta tregojnë më bukur. Me thot, nana Flores, me thot, pëse s'ma lenë Florën, thot, të rinë e na. Të rinë, më kushe ka naluar, i the muna. Shpreja tipike. Shprejhë mi, është nuk të gënjë. Të rinë, sa të dojë më ne, i the muna, troqë. Jo, tha, nuk e le tjeni, orë, sa ne do të amash, do, 3, 4, 5, sa? Mirë, tha, të amajun, borë më bëhaj, i the muna. Ok, rrit, thash, pa problem. Një të jypë makines, unë, momenti që dalon, këte e kështë e kapë, vaj. Po qaje? Po. Që e së mërzida, thash, kush dojë hapi derën, kush dojë afroj karotë. Kishtë më rakun tim. Kishtë më rakun tim. Në të përkushtimin tim, se. Unë pakaluar lachin, vetë kërë më vjen konata telefonit. Bajram, tha, këthe, urgjën tishtë. Qëpar ka ndodhur? Hadi këtu se të të regojmë. Shkoja dhe e gjithu ke qajt, a kupton, edhe si me shaka i themë vjerësimi, të tharë që nuk pranome në i kjo? Po, pra. E shkon si qanë për mua. E, do t'i se paske pas shumë të drejtë, në thomu. Ja, e shkon. A, qa historie. Edhe në fakt,